alte americane din zona supersonică, deși nu știu, că deja ta și situată e complicată, e volumă, apoi ai qështë dojnë atë të sulë mai veli și në atë parë marshin që e parë. Është pak problematike. Sa të furë që jeni? A, u dërzoni njërë? Mas mundi, u da është ta me gjithë një kuadër të ri, mas me luan më në kombine, mas ljullin që hupis disa rare me udheqin e pëtës. Ljulli ka qënë gjonë, por? Ljulli, pa. Ljulli, këshu, e di dhe vete. Ljulli ram pozitën ku u konsidero ke dore e di ramës. Fix? Fix. Edhe, ki që atë në fi kombinimit, ti thuj për mosh, ti kësë ka pas problema, më që ajo deklarata që dojnë që e shpallë personë. Po, pra, po, e bënin deklaratën e përshime, po, aktualisht ka dhe pak të qi. Dhe ka morë, situatën më të madhe ndorë. Berisha. Oh. Po, dhe unë po thamë, na shta, a din ku mën më kone o keni? Përshka këse pi 2016 të ashtë 10 vjetë... Që shto tha dhe parë, se ta morë? 13 vjetë. 3 mandata. Hmm? Po, jo, kamerat në shumë. Po, mos po tham se më rëndsi i ku marrën këtë. Ja mosh. Unë jam i koncentruar po ka për baru go xhashi ti jam i. Lepë. Pa çka se kapim cekin sa të. Ekonomia është e dobët ti po si pranon. Se kemi pas një ekonomi më të mirë. Do të ha çe. Do të ha çe. Pastra është edhe më e keq. Po. Do hani gjithë. Po patjetër. Patjetër. Ue, nuk i ka i më ishër do gamë, nuk ka shansi ka, e i po hiku i dalin palame të ditë, nuk ka, i shkon kokër, nuk ka shansi. Aja, se ke patja ishë bo, kur e bërë një grup, kretar grupin ose bëhe, e bëhe, aja, pe që a tha për Kosovën, të ashtë i vënd që doli që i tha, jo, Kosovo, që a thikë i tha, Kosova, jo, Kosovo, me në Angli. Pa shë zotin po, se thaj gazetare, what do you think about Kosovo? Kosova! Jo Kosovo! Suela, i thasit, i kemi Suela? Suela, Kosova, jo Kosovo! E dirama i tha që është ta? Po, pa shë zotin po! Po, ka qenë deklerat shumë e marë. Shumë? Përbolme e. Shka të shumë të me këllu shumë. Jo, Kosova tha i që vinë nga Serbishtja. Përdojnë Serbët tha Kosovo. Në Spanja nuk e njefë si shtet, e pa thot, aje, bërë një vizën e diplomatët, ta më këtëto. Në mëra veshë të njifte edhe Greqia. A dhe dhe apëllë më ka të një shka? Vuhet fa në qitë më ka në Kosovë. Ja ku më prejt? Jo, a Spanja. Ja ku më prejt këtë mund me? Kur ju i Spanjë Kosovë, a se jemi nuk janë zorën? Me këshyrë, aje bashkë. Kosovë, janë zorën Republikë, Federata e Futbolit për Kosovë, Pash? Po shiet, a di pse po tham, se e ku më vrej. Ka shumë afrimi. Se ke hindi të në parë. Që jenë që hindi shumë shumë. E shumë jetë po falë zanë, sinqeresht e ka. Je kështu e gjallë, kështu që të kena. Faleminderit. Besoj që je pikë, këtë banorve. Pëllë. Ndaj një përqimet maj mire ndaj publikit, besoj, ata uroj. U, falimin dhe një qonë. Amo? Kjo amo? Në rana, po të analize. Ma mërë me një ki jelë ndume. Në kom jetë në film? No, po dhe, sinqerë, po thamë, po vërrejt, që kemë? Të më analizu. Që i shumë, po janë do momente kërëj pak si në veti, kështu si dyqysh edhe në menet. A unë i analizaj. Katalonë? Edhe. Më nëshë me vetë ka ndush? A i të kojta? Për një me? Jo, shka me vetë. Më dë këvalloj. Shka me vetë ka ndush? Jena konë. Dje, më në gjes, thash e kam një parandjenje. Në kalëcun. Thash e kam një parandjenje, kur kështë të mbesa ke mu. Thash o të manis zemë, thash që kam e ndodhë dhishka. Edhe pjesa e dekorimit është... Edhe ondre këmë po. Fenomenale në të tashosh, jo, shka ka ndodhë me ty, po e këmë po që dhishka... Shteti ma i bukur... Kam e ndodhë. Ondre kam t'i gjithë e vidit e përë. Edhe, kalëzaj drejt, sy me sy. Kam plan një nga vera përshirë, ku të ismet zotet, Spanjë?
Kam shumë respekt. Se... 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 Vetën vetën tonë, pse? Se... Jo e bordë dhe jam e bordë. Bani gore. Vesh për du mu të hagit. O shumë... Shumë... Së për di për më abit, për më lja pa fjumë. Pse? Ti senet që i ka durësi, për shambull, me bujt që i ka durësi, si ka Tirana. Edhe Tirana që janë Tirana. Ti persona, keshve jam këtu. Atë lusin durë. Kërë për fundë dhe ke mision, a dalë une, para ti, a ti, para mi, kejt, kam respekt për kejt, po do tjetë ti që... Gjallnija jute, busqishja jute, shikim dhe, që kam më mungu mas shumë ti. S'po ta tha, kështu në njërë, më të, që me dhonë, më të